Ja, dit kam pas ishe me nervë. Lene, gëzim, lene, se jam qmen për e nervë. Se mu me qaki? Me grun. I ra? Jam më qëmë u ra për i të zët. Të lene. A disi është puna mërë. Nuk ta mërmendja qëfar oreksit ka, të runë mërë tanë dytëri pjata. Po i bafë mirë mërë, qëqyrë, janë. Po i bafë mirë mërë, ku shpe e këqyrë, pa kocel kur mërë, kocel kur, zi me kanë shkop shinset. Nërë me mënë mërgjim, ka që dopt është, so, me i kolore, ka bo, kostume më ka të e pru mu për papjen. Ti e pas ke kru në eshë nështë, mu. Ka që dopt e ka mund, një natë të i hongru i, i kalej një bërthom, të nese më thonë shok, ishata për shënë zoti me ideal.